Ambasadori Amerikanë në Tiran, Juri Kim, ka publikuar një nga reagimet më të ashpra pra kundërish Ministrit Sali Berisha. Diplomati Amerikanë ka saktesuar pozicionin e shteteve të bashkuara, duke theksuar se lufta kundër korupcionit dhe përpjekjeve për të minuar demokracin, janë interesi themelori i shteteve të bashkuara. Nëse të ndërhysh në procese gjyqësore, do të thotë të nëzisë është dhe prokurorët të bëjnë punë në tyre, pavarësish kërcenimeve apo shtysave të bësht të qarë se shtetet e bashkuara, do vazhdojnë të mështesin zbatimin e reformës në drejtsi në Shqipëri, Të nënvizor se askush nuk është në biligjin dhe të nëzisë që të gjithë të bëjmë pjesën tonë për të luftuar kundër korupcioni dhe pandëshku e shmëris, atëherë po, shtetet e bashkuara kanë bërë dhe do të vazhdojnë të bëjmë pikërisht këtë, ka theksuar ambasadori Amerikane Juri Kim.